tre trupat pajeti janë nxjerrë nga rënohet e pallatit të shembur dje në Gjirokastër, ndërkohë që janë bërë arrestimet e para dhe lëshohen urdhër arreste për zyrtar të bashkisë. Kryeministri Berisha kërkoi hetim të plotë dhe zbërthim të gjithë përgjegjësive për ngjarjen e Gjirokastrës, ai theksoi nevojën e verifikimit të ligjshmërisë së lejeve të ndërtimit në mbar vendin. Presidenti Topi e quajti rrëzimin e pallatit në Gjirokastër si rasti më të pastër ku dëshira për fitim shndrohet në papërgjegjshmëri dhe bëri thirrje për hetim profesional. Ndërtimet në toka me aktivitet sismik apo në zonat e erozionit mund të jenë shkaktar të katastrofave të ngjashme. Instituti i Kërkimeve Gjeologjik publikon hartën me zonat në rrezik. Ngjarja e Gjirokastrës rrezikon të përsëritet edhe në disa pallate të tjerë. Kamera jon sjell gjendjen skandaloze të dy ndërtesave në Vlorë dhe në Lezhë, ku ndërtimet e reja kanë dëmtuar banesat e vjetra. Përshëndetje të gjithëve, do të jemi bashkë në edicionin informativ të drekës këtu në televizionin Klan. Tre tupat e pajet të tragjedisë djeshme në Gjirokastër janë nxjerrë nga rënojat e pallatit të rrëzuar në lagjen 11 janari. Bëhet fjalë për të moshuarën Parashqevi Zoto, 36 vjeçare, Valbona Dalani dhe vajzën e saj 12 vjeçare. Në operacionet e kërkim shpëtimit të morën pjesë forca të shumta të ushtrisë, të policisë si dhe ekipe të emergjencës mbërritur nga Greqia. Janë nxjerrë nga rënojat e pallatit 5-4 tre viktimat e tragjedisë së Gjirokastrës. Bëhet fjalë për 65 vjeçaren Parashqevi Zoto, 35 vjeçaren Valbona Dalani dhe vajzën e saj vetëm 13 vjeç, Angela Dalani. Trupi i pajetit së moshuarës, e cila banonte në katin e 4 të gjetur dhe torës 11 të paradites, në ngërmadat e shëmbura në pjesën e pasme të ndërtesës. 65 vjeçari është dhënë poshtë nga masiv të mëdha betoni dhe materiale të tjera të ngurta. Këto janë dhe pamjet gjatë momentit të gjetjes së trupit nga ekipet e kërkim shpëtimit, që nisën sërish operacionin në orët e para të mëngjesit. Dy orë më vonë, nga rënojat është nxjerrë dhe trupi i 35 vjeçares Valbona Dalani. Ajo është gjetur në pjesën e përparme të ndërtesës. Banesa e saj ndodhet në katin e parë të pallatit dhe kjo mendohet të mos e ketë dhënë asnjë mundësi shpëtimi. Rreth orës 14:45 minuta është gjetur dhe trupi i pajetit 13 vjeçares Angela Dalani. Forcat e emergjencës e kanë nxjerrë atë pak metra larg vendit ku u gjet nëna e saj. Rreziku i shëmbjes si pjesës së mbetur të ndërtesës ka bërë që grupet e kërkim shpëtimi të tregojnë të kujdesshëm në heqjen e masivëve të betonit. Në ndihmë të familjeve të dëmtuara, prefektura e Gjirokastrës ka hapur një numër llogarie për të gjithë kontribuesit. Për të ardhur ndihmë madhore të pallatit të shkatëruar, është hapur numri llogarisë 00019 49 800 në Raiffeisen Bank. Ndërkohë që ka nisur dhe hetimet për përgjegjësit e kësaj ngjarje të rëndë, deri më tani janë ngritur akuza për 5 persona, ndërkohë që janë lëshuar urdhër arreste dhe për 3 zyrtarë të bashkisë së qytetit të Gjirokastrës. 5 persona janë marrë të pandehur nga prokuroria në lidhje me rrëzimin e pallatit në Gjirokastër, ndërsa për 3 zyrtarë të bashkisë në zyrën e urbanistikës janë lëshuar urdhër ndalimet. Vetëm pak orë pas tragjedisë të dielës, organi i prokurorisë së Rrethit nisi procedim penal dhe ngriti akuzat e para për shkelje të rregullave të mbrojtjes në punë për 5 persona, si drejtuesi teknik i firmës së ndërtimit Arti SHPK, si dhe nën kontraktor dhe projektuesit e kësaj firme. Por ngjarja e tmeshme që shkaktoi viktima, disa të plagosur dhe shëmbi plotësisht, banesat për 15 familje në Gjirokastër, duket se do të zbarë të tjera shkelje ligjore, që me sa duket do të bëhen pjesë e hetimit. Burime zyrtare nga prokuroria e këtij qyteti deklarojnë për Klan se për 3 persona janë lëshuar urdhër ndalimet për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Dhe bëhet fjalë për kryeinspektorin e inspektoratit të ndërtimit pranë bashkisë Gjirokastër dhe punonjës të zyrës së urbanistikës po pranë kësaj bashkie. Një prej bashkëpronarëve të firmës së ndërtimit Arti SHPK, Aristotel Haxhi, është pallur në kërkim nga policia, ndërsa 8 të tjerë janë tashmë të arrestuar nga policia e Gjirokastrës. Drejtues të policisë dhe prokuror që janë angazhuar në hetimin e kësaj ngjarje deklarojnë se në cilësinë e provës materiale janë sekuestruar të gjitha dokumentat e projektit dhe zbatimi të këtij ndërtimi nga firma që kishte nisur gërmimet. Ndërkohë, kryeministri Berisha ka kërkuar hetim të plotë dhe zbërthim të gjithë përgjegjësive për ngjarjen e Gjirokastrës. Ai ka theksuar gjithashtu dhe nevojën e verifikimit tërësor të legjislacionit të lejeve të ndërtimit në gjithë vendin, ndërsa ka deklaruar se jo në pak raste këto leje merren përmes rrushfeteve.
Pas tragjedisë së shkaktuar në qytetin e Gjirokastrës nga shëmbja e një pallati, kryeministri Berisha ka kërkuar hetim të hollësishëm për mënyrën e dhënieve të lejeve të ndërtimit në qytetin e Gjirokastrës në mënyrë të veçantë, por dhe në të gjithë Shqipërinë. Duke folur përpara grupit parlamentar demokrat, kreu i ekzekutivit ka akuzuar pushtetarët lokal për marrje rëshfetesh kundrejt dhënieve të lejeve të palishme të ndërtimit, ndërsa nuk ka lënë pa shigjetuar edhe kreun e opozitës. Qëndrimi ynë nuk mund të jetë kurr i moralit të Zotit Rama. Ne, në asnjë rrethën dhe në asnjë rast, nuk do të brarasim ndonjëherë rroft të vdekja poshtë opozita. Është e domosdoshme një verifikim tërësor i lejeve në përputhje me legjitimitetin e tyre. Nuk ka gjë më të shëmtuar kur ti si shtet shke ligjin dhe e bën absolutisht të gjitha rastet vetëm kundrejt rryshfetit, babziz dhe gjobës. Është e domosdoshme dhe duhet mendojmë për një rishqyrtim tërësor të këtij procesi, i cili nëpërmjet durve apo mekanizmave zyrtare krijoi atë dramë në Gjirokastër. Kemi decentralizuar dhe kemi bërë mirë inspektoriatin ndërtimor. Si më është rëzotri, se po dha një leje palishme, kjo leje ose kjo e drejtë varrose në policinë bashkjake. Si i tha policisë, mund vesh si i tha kur ja çoi kokonës fadromat, zoti kryetar duhen 5 ditë. I tha orë nëlejtë, sa unë të kam vua ty për nëlejtë, ty jo për ligjë. Kryeministri ka ritheksuar sërish se nga organet e drejtsis, kërkon një jetim të hollësishëm për zbardhjen e gjithë mekanizmit që qojnë në tragjedinë e djeshme dhe që shkaktoj tre të vdekur dhe disa të tjerë të plagosur. Ne kërkojmë jetimin më të plot. Drejtsia duhet vendosë para ligjit. Të gjithë autorët duhet të zbërthej tërësisht të gjithë zinxhirin e përgjegjësive. Këtë kërkon Gjirokastra, këtë kërkon Shqipëria. Një tjetër detyrë urgjente që del sipas Berishës pas tragjedisë së djeshme është ngritja e një komisioni të posaçëm të kryesuar nga gjeologë dhe specialistë të fushës për të bërë studimin gjeologjik të zonës ku shon pallati, por dhe një studim më të gjerë tërësor në zonat ku jepen leje ndërtimi. Në Gjirokastër ka mbërritur edhe presidenti i Republikës Bamir Topi, i cili e quajti rrëzimin e pallatit si rastin më të pastër ku dëshira për fitim shndrohet në papërgjeshmëri. Që nga ky qytet, kreu i shtetit i bëri thirrje prokurorisë dhe gjykatës për hetim profesional të kësaj çështje. Rasti i Gjirokastrës është një rast flagrant. Një rast i flet vetë, është një rast edukuar. Një rast ku parashikon dëshira për fitim me mungesën e përgjegjshmërisë totale. Kjo do t'i bëjë strukturat të gjitha ku ato kanë përgjegjësitë e veta specifike në të linjë që të bëjnë një ridimensionim. Aty ku duhet një forcim i ligjit, forcim ligjit. Por shumë rëndësishme që njerëzit kuptojnë që duhet forcohet fuqishëm edhe kodi penal. Si presidenti i Republikës, dëshiroj që këtë teksin që në gjerët të tila ka nevoj për jetim, për një jetim të pastor, për një jetim profesional, për të ti nevoj edhe për një gjykim të drejt për rejt, për të respektuar atë që ne kemi konsiguruar gjithmonë dhe themi që të disi lejtë më ditë shtetis drejtës. Unë i bëj apel prokurorisë së Gjirokastrës. I bëj apel në avans gjykatës së Gjirokastrës. Që me këtë çështje duhet të merren seriozisht me moralin që i takon të të kenë organet drejtësisë, me profesionalizmin, duke i siguruar ato që do të kenë një monitorim shumë të rrept nga autoritetet të cilat komandojnë ose monitorojnë punën e tyre. Çka do thotë nga prokuria përgjithshme dhe nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë. Në lidhje me këtë ngjarje, Lëvizja Socialiste për Integrim ka kërkuar edhe dorëheqjen e kryetarit të Bashkisë Gjirokastrës Flamur Bime.
Ne jemi të indinjuar, ashtu si kurse të gjithë shqiptarët, për këtë tragjeditë të mërshme të prodhuar nga korrupsioni tashmë konsensual PSPD, të cilët ashtu si kurse shëmbën themelit e shtetit që është kushtetuta, por shëmbin edhe pallatet, banesat e qytetarëve, përgjegjësi i parë është ai drejton pushtetin lokal, kryetari i bashkisë Flamur Bime, ku dorëheqja e menjëhershme, ku çdo sekonde mosdhënies ka dorëheqje, është një dëm i pallogaritshëm, moral dhe politik. Ndërtimet në zonat me aktivitet sismik apo në zonat e erozionit mund të jenë shkaktar të katastrofave të ngjashme, me atë që ndodhi një ditë më parë në Gjirokastër. Instituti i kërkimeve gjeologjike ka tashmë një hartë të plotë me zonat në rrezik, ndërsa drejtues të këtij instituti lëshojnë dhe alarmin për mos respektim të kushteve të sigurisë teknike. Ndërtimet në toka me aktivitet të lartë sismik apo në zonat e erozionit mund të jenë shkaktare të katastrofave si ajo e Gjirokastrës. Presidenti i Shoqatës Gjeologjike shprehet se sipër ironi të fatit, pikërisht në këto zona ka më shumë ndërtime. Ne kemi ndërtuar, siç shikoni, këtë hartën e rrezikut gjeologjik të Shqipërisë. Zonat me intensitet më të lartë nga pikpamja sismike janë pikërisht ato zona ku është më tepër zhvilluar urbanizmi. Shfrytëzimi i lumeve domthon duhet ndërprer në mënyrë kategorike. Kemi zona rurale që kanë ndërtime buz këtyre lumeve, edhe të cilat janë në rrezik. Instituti i kërkimeve gjeologjike ka realizuar një hartë me zonat e rrezikut ku duhet të ndërtuar me kujdes. Por sipas shkupit, shpesh firma për studimin gjeologjik të tokës merren pas një studim. Në këto zonë rrotull rrëshqitjeve domthon mund ndërtohesh, po brenda ke zonë rrëshqitjeve ajo është pasaj ti është problem, ja si është rasti i Poliçanit për shembull, që është një zonë rrëshqitje dhe ka probleme për shembull. Edhe ke një pjesë fshatrash që janë dhe evakuuar. Në shumë qytete merret firma për shembull e specialistit thjesht pa bërë asnjë punim. Kemi bërë një studim në Lezhneve që ishte studimi i parë që bësh, po ama në Lezhë janë ndërtuar këto pallate. Atëherë si është e mundur që janë ndërtuar këto pallate në Lezhë pa asnjë studim gjeologjik? Në këtë mënyrë, ndërtimet pa kriter dhe mos respektimi të gjitha hallkave të sigurisë teknike, po kthehet në rrezikun e radhës të shoqërisë tonë. Duke parë ritmin e ndërtimeve të tilla ku kriter parsor duket se është fitimi e jo siguria, ka pak gjasa që ky biznes vrasës të mund të frenohet, nëse nuk do të ketë një reagim të fortë të shtetit dhe hallkave të tij që monitorojnë këtë proces.